Keni ardhë tre veta me rraf një djalë, a kupton? Sa ka dalë prej burgut të shiju lirin, hajde ta kapim ta rrejte, se të morin vëmendje, si i dha vëmendje Klement Halilit. I dhash Klementit unë vëmendje sa është djalë i mirë, e meriton, sa është djalë me kom tokë, nuk e rreh shqiptarin e vet, ajo shoku. Kur si jeni të pabes, keni bë gjeste me Kozak Brashin, e keni kap me grun, e lam se ishte me grun, s'kishit byth mira. Me ty senit i keni rryt lesht, në Zvicër e keni ditë për ditë. Erdhët mu, ju erdhëm shtëpi, 40 minuta afër shtëpisë ju i kam qenë. Erdhëm kapët mu Düsseldorf ju. Me i femën pidh motër, me i femën karakurv TikTokut. Ku di unë qash e karakurv kamajerë, se s'është e TikTokut ajo. Ajo motër shime, se shihet me gji motrën e vet, e baba vari kajme, ku mja rret babi mja e shi motrën pidh, nxorrin primt mu. Pa e meritoj unë këtë gjatë qifsha motrën pidh, qifsha rëp. Se i të bë me dal nga vetja. Në qoftë se jo ma bytha, më vdekt familja, që ku i keni qëta njerëz që tu. Mos dasha Gjemaluka, tek pull. Hajde dalim takimin ku t'ju doje kari, pa njerëz fare, vetëm ta matosëm unë. Po nuk erdha, më vdekshin rëp, rëp të motrat. Unë hyfsha mo në TikTok o shoku jem, mi pash kush mos syt në TikTok.